Përshëndetje, jemi së bashku në këtë hapësirë të zgjeruar informative, ku trajtojmë një çështje të caktuar të ditës dhe do të ndalemi të flasim sot për një vajzë të huaj, e cila kishte zgjedhur pikërisht vendin tonë, Shqipërinë, për të jetuar dhe punuar. Një vajzë nga Kenia, e cila u vra në mënyrë mizore. Sot, në orën 17, shoqëria civile ka njoftuar një protest, një manifestim ndaj vrasjes së saj. Pikërisht e shikoni edhe në këtë foto tek prokuroria e rrethit gjyqësor. Ky është një njoftim i cili qarkullon në rrjetet sociale në mënyrë që të bëjë të mundur grumbullimin e sa më shumë njerëzve që kërkojnë drejtësi për vrasjen në atë mënyrë të vajzës nga Kenia. Me mua në studio është sot zonja Sevim Arbana, e cila është aktiviste e njohur e të drejtave të njeriut, pjesë sigurisht të shoqërisë civile, është zoti Artan Rexhepi, ekspert kriminalistik, është kolegu im Igli Çelmeta, gazetari News 24, dhe pas pak do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë Skype nënën e Joy të ndjerë. Joy, kështu e njohim të gjithë tashmë në Shqipëri. Përshëndetje, kënaqësi t'ju kem së bashku, t'jemi së bashku në këtë diskutim, ku do të flasim për të ndjerën Joy. Dhe do të nisim me një reportazh që hedh dritë mbi gjithçka. Një reportazh i punuar me profesionalizëm nga kolegu im Igli Çelmeta, dhe që na tregon që momentet e para kur Joy ka hyrë në Shqipëri e deri në momentet e saj të fundit, për fat të keq. E ndjekim këtë reportazh dhe rikthehemi, diskutojmë në studio dhe komunikojmë, siç tash anonçova pak më parë, edhe me nënën e të ndjerës Joy. Ndjekim reportazhin. Kjo është historia e Joyt, të cilën do ta tregoj sot. Do të tregoj si u fsheh e vërteta nga autoritetet shqiptare për vrasjen e një vajze 22 vjeçare keniane të pafajshme. Joy erdhi në Shqipëri për një jetë më të mirë, por ky vend e vrau në lule të rinisë. E them vrasje sepse është vrasje e mbuluar plot me mister. Po për çfarë? Për të mbrojtur kë? The happy girl, the young girl, full of life, full of hope, full of determination. She had a lot of dreams, not only for me, but also for herself, because she used to tell me, Mama, I will work for you until I be 25, and from 25 is when I will start now developing myself. So, I don't know, I felt, it still hurts me to date. And not knowing what happened to her. Joy Aoko, një 22 vjeçare nga Kenia, niset nga aeroporti Nairobi të shoqëruar nga nëna e saj, e cila e përcolli vajzën me bekimin se në vendin që po shkonte për të punuar, do të siguronte një të ardhme më të mirë se sa ajo që i ofronte Kenia. Joy kishte aplikuar dhe fituar të drejtën për të punuar në një kazino në Shqipëri. Joy hadn't been in college, and this is an opportunity that rose in Albania. She got this job, this opportunity in Albania now to... So when she told me, Mom, there's this opportunity of a casino dealer trainee in Albania I have received, and they're offering me salary too, and the salary is more higher than what I'm getting at Comoros Island. Believe me, any other parent knows the excitement when you see your child, your baby, growing. I didn't even hesitate. Why not? From what I know, Albania is okay, and my daughter was going to be in Albania, and she was going to learn this game, and it's also employment. And I gave her my blessings. So that's
how at 21, Joy came to Albania in February. Vjeçaria e keniane Gjoja Oko mbri në Shqipëri për të punuar në një kazino në Tiranë si krupjere ose dealer. Gjoja u përshtat shumë shpejt me jetesën në Shqipëri. Ishte e kënaqur me punën dhe të ardhurat që fitonte, pasi me to ndihmonte familjen e saj të varfër në Kenia. I think maybe parents we assume or we don't prepare ourselves for the worst, but I knew my daughter was okay, given that she had already stayed outside Kenya and she came back safely. So I was hoping even in Albania she would be okay and come back safely. Everything at work was well, given that Joy is a people's person. She's jovial, happy, and love people and loved by people also. So she had no complaint at her workplace. I think she loved it. Joy, një vajzë e qeshur, plot jetë, me dëshirën e madhe për të punuar dhe ndihmuar familjen në Kenia, në rrjetet e saj sociale publikonte video dhe foto nga momentet më të lumtura të saj në Shqipëri. Në disa prej videove, ajo tregon se sa shumë i pëlqen Shqipëria dhe se e dashuron këtë vend, duke lënë mbi shkrime se në këtë vend po jetonte jetën e saj më të mirë. Postimi i fundit mban datën 8 gusht 2022, vetëm 4 ditë përpara se jeta e Joyt në Shqipëri të merrte një rrjedh krejt tjetër. Në 14 gusht rreth orës 12 të drekës, Joy u gjet në gjendje të rëndë në oborin pranë banesës së saj, ku ajo bashkitonte me bashkomsen Emily Mutua dhe punonjës të tjerë të kazinos. I know her last text was 3:25 a.m. So if I calculate from 3:25 a.m. to Sunday, because the whole of Saturday, the whole day, she was not found until Sunday at 12:30. So that one is more than 30 hours absence, missing. So the Georgia girls are also working with them, with Joy at the casino. Their house is adjacent, so from their window they could see there was a whoozing sound of So this girl was at the window and then she asked the other girl, come and help me listen to this voice. So when they both came, the other one told her, that must be the African girl who was lost yesterday who have been searching for. So they ran to Emily and told Emily, look outside the window, that must be Joy. So when they looked outside the window is when they saw Joy, and that's how they called the ambulance. They called the manager to come with the ambulance because they have seen Joy now outside the window. That is what I know. Se çfarë ka ndodhur mes natën e 13 gushtit është ende e pasqaruar, madje policia nuk e raportoi ngjarjen. Ajo u bë publike vetëm pas 3 muajsh. Por çfarë kishte ndodhur me Joyn përpara se të ndodhte ngjarja? Ku kishte qenë ajo dhe a kishte patur probleme? Çfarë i tregoi nënës së saj? Nëna Rutha Bongo tregon se çfarë kishte ndodhur me Joyn gjithë javën deri në 13 gusht. Outside, Joy would go out after, besides work or when she's not on duty, she could go out. And even that week, I remember she was in duress on Monday. On Monday before the incident happened on Friday. So she was in duress with a friend who happened to be the driver in the casino. And the driver of the casino, they went to duress. Udhëtimi në Durrës 4 ditë para ngjarjes me shoferin shtetasin me iniciale RB, Joy e ka publikuar edhe në rrjetet sociale. Në video, 22 vjeçare shfaqet në makinë dhe në postim shkruan: si përputhet ky tingull me situatën në video, të cilën e shoqëron me një këngë. Çfarë ndodhi me Joy atë ditë në Durrës?
nëna e saj rrëfen të vërtetën siç ajo e di. There, the driver was not, how do I say, was not good to her, because the driver was so close to her and so overprotective and was so expressive, like they are in a relationship, and she was like, why are you doing this? Because I'm not your woman. And he was like, I'm protecting you. It's because I'm protecting you. I want you to be. And Joy was like, no, this is not right. I'm an adult, and I know previously this driver was requesting Joy for a romantic relationship. So Joy had refused. This driver started stalking her, following her back from behind each time for 2 weeks. That was before this August. And when Joy noticed that and confronted him and told him, why are you following me from behind each and every time? I've noticed you've been following me, and then I will go tell to the company. And then this driver told Joy that, no, don't go report, I'm sorry. It's only that I was thinking, why are you refusing my invitation to go out with me, take coffee or something, and I was following you so that I could know who is it that you are meeting outside that is preventing you from meeting me. So they agreed, I don't want relationship, but we can be friends. So on that note of friendship, Joy accepted the invitation. They can go to Dures on Monday. So they went to Dures, and this driver was still expressing his feelings to Joy, and Joy did not like it. So Joy got annoyed at Dures and asked him to come back. So when they came back, they had arguments, and that's when Joy blocked him and told him, it's enough, go, and I don't think I need even friendship between me and you, because now it's too much. So at this time, Joy was communicating with a friend in Kenya who she was explaining to how this driver is handling her. And she was not feeling safe, and she was not okay. And okay, let me just be honest. When they came to the house from Dures, this driver went straight to her bedroom and removed his clothes. Now Joy was like, what are you doing? We are just angry out from the beach. You are behaving badly this way, and now we are at home. You are still continuing with this. It's enough. And this man was like, who are you speaking to on the phone that you think it's important? And Joy was arguing, I'm not a baby, as in. So Joy snapped him and sent to that friend of hers in Kenya. That led to Joy's anger that made Joy blocked this driver. Sipas nënës së vajzës, shoferi kishte këmbgulur që të kontaktonte sërish me Joyn dhe kishte folur me shoqen e 22 vjeçares Joy Brenda, një ditë pasi kishte qenë në Durrës. On Tuesday, Joy Brenda was going to, I don't know whether she was going to work or where, is with this driver again on a car, because he's the company driver, and the company driver, the same driver, is asking Joy Brenda, your friend has blocked me everywhere. How else can I reach her? And Joy Brenda tells him, it's you who is offensive. In Kenya, we don't stalk our people, and the way you've been treating Joy is not right. So that is a confirmation that this driver was blocked on Monday. This now is on Tuesday. So on Wednesday, Thursday, and Friday, this driver was not on duty, he was on off. And that's why, if my instincts tells me, I don't know, maybe I'm talking too much, but I feel there's more questions to be done towards the driver, because he's the
person who had bitterness. Joy to tell me about their driver, to tell the sister, to tell Joy, the best friend, to tell the other friend that I'm not safe with this person. Nëna e Joyt jashtë kamerës tregon se pas së martës, vajza tjetër e saj, vajza më e madhe, i ka dërguar një mesazh Emilis kur Joy ishte në spital duke i thënë: "Përse ma vrave motrën, ajo të donte ty", ndërsa Emili i përgjigjet se nuk e ka vrarë ajo dhe i ka treguar se shoferi me iniciale RB e ka nxjerrë atë për një xhiro në Durrës dhe i ka kërkuar çelësat e apartamentit të vajzave për t'i bërë Joyt një surprizë. Ajo i tha se mendonte që shoferi dhe Joy ishin të lidhur. Kur e kërkuan këtë mesazh si provë, nëna e Joyt nuk e dha për arsye që ajo nuk i tregon, por vetëm hesht. Se sa i vërtetë është ky mesazh, autoritetet mund ta konfirmojnë duke sekuestruar telefonin e Emilis, pasi në të ka deklarata kontradiktore. Sipas mamasë së Joyt, Emili ndryshe nga çipoi vajzës tjetër, asaj ka thënë se shoferi e ka marrë çelësin e apartamentit nga Joy duke e fotokopjuar dhe mohon që t'ia ketë dhënë ajo. Kur e pyesim nënën se pse Emili nuk e tregon të vërtetën e gjithë historisë në polici, na shpreh se atë e kanë udhëzuar të mos flas. To me, what she tells, according to what she told me, I think the instruction is more. It's like whoever instructed her not to talk or to tell the story. She told me she was instructed by one of the managers in the company not to talk. What was the reason for the instruction? She told me the reason why the manager instructed not to talk, and even, okay, it's not only Emily, but everyone in the casino where now Joy was working, they were told never to stop talking about Joy, and it's turning to many stories. The colleagues were speaking different things. So that is why she was told not to speak about it with any other person. Nëna e Joyt flet me rezerva për Emilin dhe për mënyrën se si ajo veproi për të treguar ngjarjen dhe se ka hapur edhe 2 telefonat e Joyt. Kujtojmë faktin se shoqja e dhomës së Joyt ishte ajo që bëri denoncimin në polici për Joyn dhe përkthyesi i saj ka qenë shoferi, shtetasi me iniciale RB. The manager calls Emily at 2:30, around 2:33 p.m. afternoon. "Hello Emily, how are you? Joy hasn't reported to work." And Emily looks and say, "From what I look, if Joy is not at work, from what I see in her bed is scary. It's like something was happened. Joy is not on her bed and the bed is still the same as I found it in the morning. I feel scared." And the manager say, "If something is wrong, what can it be? Then wait for me, let me come to the house." And then Emily says, "No, don't come to the house, let me come to the office because I'm scared. Let me come to the office," and then we come, all of us, to the house. So Emily goes to the company office, leaving the house the way it was. At the company, she comes home with 3 managers. The manager who called, manager of shift, another manager, and another manager. So they come 3 managers and Joy and Emily to the house. What I don't understand, okay, Emily called Joy Brenda, and immediately either Emily or Joy Brenda called the driver. Because Emily says by the time she was coming from her house to go to the office, she met the driver at the office. Amongst all drivers, this company has many drivers. Why did they only call this particular driver on that day? Joy Brenda called the driver because if Emily had called Joy Brenda, Emily called Joy Brenda that, "Is Joy with you?" Because she has left, both her phones are here and the condition of the bed is not right. It seems like there was a struggle, something bad might have happened. I've not seen her since morning. Given that Joy Brenda knows about this driver and Joy Brenda calls the driver and asks the driver, "Are you with Joy? Do you know her whereabouts?" Because she's not in the house. Joy Brenda gives Emily the password. Joy phones
password. Remember, both Joy telephones were on bed, so she didn't know the password, but Joy Brenda is best friend of Joy, so she knows the password. So I don't know, because Emily didn't explain for me well the reason as to why she opened Joy phone, but she checked all communications that were there. So those are more reasons that she should be questioned. When she was leaving, first Emily told me she had called the driver, asking him if she's with Joy. And later, again, when I was going to get Joy clothes, I asked Emily, why did you call this driver? And she told me now it is not her who called the driver, but she accepts. When she went to the office, she found the driver at the office, and the both of them were questioned. And eventually this driver was suspended. 2 weeks suspension. Të gjithë zbardhjen e së vërtetës nëna e Joyt e lidh me Emilin dhe mendon se ajo e di të vërtetën, të cilën nuk e ka treguar në polici. Nëna ka dyshime për veprimet e shoqes së Joyt pas ngjarjes. You think Emily knows more about it? Yes, Emily knows more. Of course, she knows more. Remember, Emily is Kenyan. To start with, Emily is Kenyan. Emily stayed with Joy from previous house where they were staying with comfort. Number 2, Emily comes to stay with Joy at Flower Residence only 5 days, and this happens. And immediately after the incident, Emily goes back to stay with comfort and don't stay back. Emily find the bed scattered, and it was from the entrance. You can tell that bed there was a struggle. Is not okay on this bed. Joy bed is this one and Emily bed is this one. So if this bed is like this, how do you sleep on here without bothering about this other bed? And this is your country, colleague, friend, you understand? So from that point, she knows. Another reason why Emily still knows more, at 2:30, when the manager calls her to ask, where is Joy? She has not reported to work. Is when now she woke up, looked at the bed and say, the way I found the bed in the morning is still the same way it is now, and I'm scared something wrong could have happened. Why think something wrong happened at 2:30 and don't think something wrong happened at 7 a.m.? I don't know. If I'm thinking wrong, 7 a.m. she could have stepped in the house and said something is wrong. News 24 kontaktoi Emilin për ta pyetur. Në fillim ajo u shpreh gatshme për një intervistë pa praninë e kamerave, madje caktoi edhe ditën e takimit, por më pas e shtyu për shkak se sipas saj kishte ndëruar turnin e punës. E kontaktuam prapë Emilin, e cila tha se do të na kontaktonte vetë, por nuk e bëri kur. Kur News 24 kërkoi të kontaktonte sërish për herë të tretë, Emili bllokoi numrin në WhatsApp. Këmbëngulëm sërish duke kontaktuar në 2 numra të tjerë të ndryshëm, por sërish Emili bllokoi edhe ata. Kur Joy ndroi jetë, pyetëm nënën e Joyt nëse Emili kishte shkruar një mesazh ngushëllimi. Zonja Ruth u përgjigj jo. Po ashtu kontaktuam edhe shoqen tjetër të Joyt, e cila ka të njëjtin emër, Joy Brenda. Edhe Joy Brenda u përgjigj pas disa mesazheve duke na thënë se ajo nuk di asgjë rreth ngjarjes dhe se nuk mund të na ndihmojë dhe kërkoi të mos i shkruanim më. Nëna e Joy tregon se ajo është takuar edhe me shoferin shtetasin me iniciale RB dhe se ky i fundit e ka shoqëruar edhe me makinë kur shkonte nga spitali traumës në shtëpinë Alidem, ku zonja Ruth qëndroi gjatë gjithë kohës që ishte në Shqipëri. So by the time I was arriving in Albania, this driver was not in the company. If he was not in the company, when he came back to the company, he came to drive me. Remember, the company is providing me with drivers. So this particular driver came to drive me one of the evenings, and he tells me, my name is blah blah, and do you know me? So I say, yes. So it's you who is the driver. And I ask,
why can't you love my daughter enough to let her go? And she tell me, no, Mama, we had stopped everything. And I say, no, why were you stalking her? He explains to me the reason why he was following Joy after Joy said no to him. He tells me, I'm sorry, Mama, the company had suspended me because they think we have a relationship with Joy. And I say, you don't have a relationship with Joy. Why are you making people believe that you have a relationship with Joy? Anything that is relationship, if you love each other, do you even have any love message? Because if you are lovers, you should be having any love message from her and things that can. And then she's like, I'm not explaining that we were in a relationship, that we were lovers. It's them who are not understanding it. We are now closing the matter and we were going to just be friends, no relationship, but friends with respect. That's how we made peace and went to Dures and came back. But the whole of that week, Joy had blocked me, so I couldn't reach her. So I was also informed, I was called and told that she had this incident. Nëna e Joy rrëfen edhe faktin që shoferi kishte vizituar Joy në spitalin e traumës. When I go with him, when he drive me, yes, he could come with me to the hospital. Even in the reanimation, yeah. When the last time he visited me after he has quit, he came once after he has quit employment. When I called him and asked, where are you? And he told me he has quit work, and he told me, I asked, why are you not coming to visit? If you quit work, reasons and all that. And then he told me, okay, I will try find time and come see you. So he came once after that, and the way Joy was made him uncomfortable, and he asked me, why is Joy reacting this way? He just told me, okay, let me go. And when he left, he has never come back. He gave me his contribution, and when he left, he never come back. Sa I përket incidentit që ka ndodhur, nëna e Joy tregon edhe versionin që shoferi shtetase me iniciale RB I ka thënë asaj. Nëna e Joy të referuar disa dëshmive të shoqeve të vajzës së saj shkruan, shtetasi RD e di skenën e krimit. Ai kishte pyetur, pse Joy nuk ka vdekur pas këtij kalvari? One of the stories he told me about the incident was that he cannot know what happened to Joy because himself, he was on off duty, but he was at home. He didn't visit Joy. And I don't know. There's some things I don't want to say now. The third person, did the driver mention any third person? Yeah, he brought third person and fourth person. What did he tell? During my time when I was following Joy from behind, yes, I accept, but Joy was going to bad people. You know, Joy is friendly now with saying hi, and then if she stopped, so he was telling me, oh, I followed Joy, and this part, she was meeting this person with tattoos, and at that time he was ready to take me to those people, but I was not ready. So one day I called him and told him, hello, I'm ready now, you can take me to that area. I would like to go to that area now that I'm ready. I would like to go to that area to see those people, maybe from afar, or maybe even have a word. And then he told me, no, I did not tell you they are bad people. Kur pyesim nënën e Joyt nëse vajza e saj ka patur lidhje me dikë, ajo nuk e konfirmon, por shprehet se Joy kishte njohje dhe jo marrëdhënie me një biznesmen. I cannot confirm that. I know she knows someone, that person, I know him, the businessman, I know him, but I cannot say it's a relationship because Joy told me they only met twice, and the twice that they met, one was outside, the first one was for a coffee, and the next one was out of Tirana. When they met the businessman, they were with Joy.
He was married, that's why Joy that's why they didn't have a relationship. Yes, they used to speak once in a while, but okay as friends. Yeah, they were okay as friends. Yeah, I could tell because he travels a lot. He has businesses in other countries. Zonja Ruth shpreh se shoferi me iniciale RB nuk e njihte biznesmenin. He doesn't know the businessman. It's me who showed him the picture. I have a picture of him. What he was expecting the businessman to be is not what he saw. So because he was thinking, I think the way you can picture someone on, he was thinking he's a huge man with tattoos and all that. And when I show him and with his age, and he's an old person. Kjo është e gjithë historia që nëna e Xhoit tregon për të vërtetën që ajo di rreth jetës së Xhoit në Shqipëri dhe rreth ngjarjes së 13 gushtit të vitit 2022 që i mori jetën vajzës së saj. Xhoi ndroi jetë në një spital në Kenia në 13 shkurt 2023 dhe nëna e saj jeton ende me brengën që autorët që i morën jetën nuk dihet kush janë dhe nuk janë arrestuar. Kanë kaluar mbi 6 muaj nga dhuna mbi Xhoin, por policia dhe prokuroria ende nuk kanë një përgjigje. Madje e kanë fshehur të vërtetën dhe duke mos qenë transparent në dhënien e informacionit, nuk e kanë hetuar ngjarjen në kohë. 22 vjeçaria keniane është dërguar fillimisht në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë në datën 14 gusht 2022 rreth orës 14. News 24 disponon edhe epikrizën për të, ku thuhet se Xhoi ishte intubuar. Më pas rreth orës 19:55 të datës 14 gusht, Xhoi u dërgua në spitalin e traumës në pavionin e kirurgjisë me diagnozën politraum. Por ajo që nuk dihet ende është nëse në spital ju bë epikriza mjekoligjore për të vërtetuar nëse vajza ishte përdhunuar. Nëna e Xhoit, Rutha Bongo, e dyshime se vajza e saj është përdhunuar, sepse në kofshët e saj është gjetur sperm. Jashtë kamerës ajo deklaroi se vajzat nga Gjeorgjia që e gjetën Xhoin kanë konstatuar shenjat e përdhunimit. Kur e pyesim nënën e Xhoit se pse vajzat nga Gjeorgjia nuk e thon këtë, ajo shpreh se ato nuk mund të flasin. Georgia girls, but also Emily as well, know more about the incident, but they cannot talk. Yes, they cannot talk. They are scared. They're not scared. They have been instructed not to talk. When I asked Emily to tell them I appreciate so much and I would wish to meet them, they said, Emily told me they also want to meet me, yes. So later they started bringing excuses until one day they sent someone to tell me that they cannot meet me alone. They have to meet me in a presence of another manager. So I told myself, if I have to call a manager for permission to meet them or in the presence of the manager to meet them, then I cannot leave the hospital, I cannot leave Joy alone to go meet them. So I've never met them. Ndërkohë në kërkesën që i është bërë Institutit të Mjekësisë Ligjore, përgjigja lë shumë hije dyshimi. Në një përgjigje të pashpjeguar të datës 21 dhjetor 2022, Instituti i Mjekësisë Ligjore thotë se vajzës keniane i është bërë një akt ekspertimi i parë në 2 shtator 2022, pra rreth 3 javë pas ngjarjes. Ndërsa më tej, sipas institutit, akti ekspertimi i kërkuar me vendim të datës 9 shtator 2022 është ende në pritje, vendim që sipas përfaqësuesve ligjor të vajzës keniane nuk dihet nga cili autoritet është kërkuar dhe me çfarë vendimi është kërkuar, gjë që pritet të sqarohet. Pra nga data 9 shtator kur është bërë kërkesa, siç thuhet në shkresën e Institutit të Mjekësisë Ligjore, deri në 21 dhjetor 2022 kur është kthyer përgjigja, pra për 3 muaj e gjysmë, nuk është bërë akt ekspertimi mjekoligjor, por edhe sot pas 6 muaj nga ngjarja e rëndë, ende nuk dihet zyrtarisht nëse është bërë ky akt ekspertim dhe nuk ka një përgjigje zyrtare për përfaqësuesin ligjor të vajzës keniane. Paqartësia dhe moskoherenca e fakteve që prokuroria deklaron dhe Instituti i Mjekësisë Ligjore jep në përgjigje vijnë edhe më tej. Në dokumentin që News 24 disponon e që mban datën 8 nëntor, 2 ditë pasi ngjarja bu publike, pasi u fsheh për rreth 3 muaj, prokuroria deklaron se nga ana e saj është proceduar me regjistrimin e procedimit në datë 22 shtator, rreth 6 javë pas ngjarjes. Madje prokuroria deklaron se janë marrë dhe deklarime të personave në dieni të ngjarjes dhe se nuk janë përftuar të dhëna me interes për hetimin e saj. Është administruar edhe akt ekspertimi i parë dhe se te vajza keniane janë konstatuar dëmtime të rënda pa u sqaruar nëse ajo është dhunuar apo jo.
Teksa i rikthehemi edhe njëherë përgjigjes së Institutit të Mjekësisë Ligjore ku thuhet se për marrjen e përgjigjes së akt ekspertimit duhet i drejtohemi prokurorisë, që është organi kërkues i tij. Ndërkohë prokuroria e ka regjistruar procedimin penal në datë 22 shtator. Në dokumentin e IML-s thuhet se akt ekspertimi i kërkuar është me vendim të datës 9 shtator 2022. Por disponojmë edhe një vendim gjykate të datës 11 nëntor 2022, 5 ditë pasi ngjarja u bë mediatike dhe rreth 3 muaj pasi kishte ndodhur. Pas kërkesës së prokurorisë, gjykata ka vendosur marrjen e gjurmëve papilare dhe të kampionit biologjik të vajzës keniane. Po ashtu në këtë vendim thuhet se në vendngjarje janë gjetur një shiring dhe një shishe alkooli konjak Skënderbeu, dhe se sipas prokurorisë në këto dy objekte janë gjetur gjurmë të vlefshme për identifikim. Por kanë kaluar 3 muaj e gjysmë nga data e marrjes së këtij vendimi dhe ende përfaqësuesit ligjor të vajzës keniane nuk kanë një përgjigje. Xhoi ndroi jetë dhe tashmë vepra penale plagosje e rënd me dashje nga pasoja që ka ardhur do të ndikojë në cilësimin dhe rikualifikimin e veprës penale. Ose do të bëhet vrasje në rrethana cilësuese ose e plagosje e rënd me dashje sepse ka sjellë si pasojë vdekjen e personit. E gjithë pjesa hetimore e çështjes nga prokuroria dhe policia ka pa qartësi dhe ngrihet për të sqaruar se si është proceduar nga ana procedurale duke qenë se datat kanë mospërputhje. Edhe vetë nëna e Xhoit, Rutha Bongo, ka rezerva për prokurorin e çështjes ku shkruan se është habitur kur në zyrën e tij kanë thënë se nuk kanë aksesuar kur telefonin e Xhoit në pranitë të policisë që ishte në drejtimin e çështjes dhe kur i ka thënë se polici turnit e ka hapur telefonin me Emilin, prokurori ka heshtur. Më tej nëna shkruan se kur ata refuzuan dhe ajo kërkoi foton e Xhoit në skenën e krimit, nuk mund të besoheshin dy lidhjet, as vetvrasje. Aty qava sepse e di që ata e dinin ngjarjen, por bënin sikur nuk e dinin. I didn't like the way they treated me. When I was taken to the police station, I went with the administrator and another lady and the manager of the police, the big police was okay because we went to his office and he called the police who is, I think he's the one who is in charge of this case or who took statements for interviewed the others about this case, and he was limiting me and stopping me, kept on stopping me when I was giving my opinion, and I think I didn't like that because he was like already opinioned in his mind. He had already, so that I didn't like. And even when we went to the house, he kept on insisting my daughter fell from the window. He was still insisting, your daughter fell from the window and there's nothing we can do. You don't, maybe she was taking cigarette from the window, she fell, and I'm like, why should she scatter food on the bed if she wants to throw herself? And even when I wanted to take picture, when I asked him now, okay, show me now where Joy body was and let me take picture. When I wanted to take pictures, he was like, no, don't take picture, go to the prosecutor office and that is all that you can do. It's not, so I didn't like the way he was handling me. Nëna e Xhoit në fund ka edhe një mesazh për atë se çfarë reputacioni dhe shije të keqe la për Shqipërinë jashtë vendit ngjarja e rëndë me Xhoin. It's quite unfortunate this incident happened to Joy, and more even unfortunate that Albania, that should be peaceful and should be having loving people, for whatever reasons, whoever did this, that was so unfair. To the police, I wish you could handle this case as an urgent and serious matter, because it's not only a bad reputation to the police, but to all Albania, because this, remember, will go to the records not only for Joy, but to all visitors who might in future get interest of coming to find job opportunities here. And to the employer, the way you handled Joy case. Prokuroria dhe policia e dinë se kush janë dërguesit, ekzekutorët dhe bashkëpunëtorët e ngjarjes. Por sa vlen jeta një njeriu në Shqipëri? A nuk mbrohet me ligj jeta si një drejtë e patjetërsueshme? Ekziston drejtësia njerëzore, e cila në Shqipëri mund të blihet, por të mos harrojmë, Joy është në qiell dhe drejtësia hyjnore është e pakorruptueshme dhe gjithmonë triumfon.
Kolegu Igli Qelmeta, ne do të diskutojmë gjëra gjatë në studio për atë që pam dhe dëgjuam, po paraprakisht dua të komunikoj edhe një herë këtë herë përmes Skype-it me nënën e vajzës keniane, me zonjën Ruth Abongo. Përshëndetje zonja Ruth dhe së pari ngushëllime për humbjen e madhe që ju keni pësuar, humbjen e vajzës tuaj. Hello, Ruth, and my condolences for your loss. Faleminderit. Në Shqipëri sot do të protestohet për atë që i ndodhi vajzës tuaj. Në orën 17 në pasdite, shoqëria civile, të gjithë njerëzit që janë prekur nga kjo histori dhe kërkojnë në një farë forme drejtësi, do të protestojnë. Si ju bën të ndjeheni ky fakt? In Albania, there will be a protest for justice for the loss of your daughter. What do you think about this fact? Come again? In Albania, there will be a protest today requesting justice for the loss of your daughter. Yes. What do you think about this? I think it's a good idea. Mendoj se është ide e mirë. I think it's a good idea, and I first want to thank the Albanians Dhe dua të falenderoj shqiptarët who have organized this, që kanë organizuar këtë protestë. and thank you for showing humanity. Faleminderit që tregoni humanitet. It's a very, very sad end. Ishte një fund vërtet i trishtueshëm. I hope and I pray God go ahead of the protest at 5. Dhe shpresoj dhe lutem që protesta vërtet të organizohet sot në Tiranë. Keni dyshime për këtë? Do you doubt about this? I know there is a power of God. E di që ka një fuqi të Zotit, There's a power in voice of the people. dhe di që ka fuqi në zërin e njerëzve, And there's power of police. dhe ka gjithashtu edhe pushtet të policisë. I'm sure voice of the people can be louder. Unë jam e sigurt që zëri i njerëzve do të jetë më i fortë. And with that, I know the police will even feel guilty because Dhe me këtë e di se policia do të ndihet fajtore. Why? the police and the judiciary there, they know the truth, but they don't want to go ahead with the investigation. Policia e di të vërtetën, por nuk do të vazhdoj me hetimin. They keep everything to themselves. Ata e mbajnë informacionin për vete. What does it help them with if Me çfarë i ndihmon kjo gjë? only justice can be done for Joy? I tried when she was alive, Vetëm drejtësia mund të vihet për Gjojnë, jam përpjekur sa ishte gjallë, and now she's dead. dhe tani që nuk jeton më. Police of Albania, Policia e Shqipërisë, the judiciary of Albania, gjyqësori i Shqipërisë, can change and transfer police from station. You can transfer the head of the police, you can transfer and transfer. But the truth will one day come out. ju mund të transferoni policinë dhe policë, por e vërteta do të dalë në shesh. Zonja Ruth, a keni ju besim tek drejtësia shqiptare? Ju thoni se policia shqiptare ka informacione të detajuar rreth ngjarjes së rënd, por i mban ato për vete. Përse në gjykimin tuaj policia shqiptare i mban këto informacione për vete? Dhe a keni ju besim tek drejtësia shqiptare? A besoni se do të bëhet drejtësi për vajzën tuaj? Do you believe in the Albanian justice, and why do you say that the Albanian police are keeping the information for themselves? I went to the Albania police, Kam shkuar te judiciary, policia shqiptare, and at the judiciary, kam shkuar te gjyqësori,
even the most information that I wanted from them, Edhe informacionin që unë kisha nevojë të dija prej tyre, they did not share with me. They had them. nuk e ndan me mua. A keni ju besim tek drejtësia shqiptare? Do you have faith in the Albanian justice? If they want, they can give justice. Nëse ata duan, mund të japin drejtësi. Zonja Ruth, dhe së fundi, One last question. cilat kanë qenë fjalët e fundit të vajzës tuaj? Cila ka qenë përmbajtja e bisedës së fundit që ju keni zhvilluar me të? What were Joy's last words with you? What was her last communication with you? Unfortunately, she never spoke Keqësisht, ajo nuk foli më kur, to her death. deri ditën e vdekjes, Before she died, përpara se të vdiste, she had started responding 1 week earlier. can you please repeat that again? Before her death, Përpara she se had të vdiste, responded. I didn't hear it, sorry. Please, again. She started responding. I could speak to her. Pra, and she ajo could- filloi të reagonte, unë mund të flisja asaj, So on the last day, that was on 12th of August, dhe ditën e fundit më 12 gusht, 12th of February, 12 shkurt, I visited her in the evening at 6:30 e p.m. Kenya time. vizitova atë me orën e Kenjas. She had difficulty in breathing. Kishte probleme me frymarrjen, She was uncomfortable. She was doing her head like this. nuk kishte as pak rehat dhe lëvizte kokën ashtu. Since I used to hug her and talk to her, Pra, përpara flisja me të, I was unable to hug her on Sunday. unë nuk kisha mundësin të përqafoja atë. I asked her, E pyeta atë, Joy, my daughter, Joy, vajza ime, how do you feel? si ndihesh? Look at me in the face. Më shiko në fytyrë, She was unable to. sorry, She did not look at me in the nuk face. më pa në fytyrë. I told her I love her, Asaj që e dua and I told her I have done my best, dhe I thash, and I'm hoping to see her the next day. dhe I thash që shpresoj të shikoj ditën tjetër. I asked her if she wants me to call her sister, E pyeta nëse doja të thërrisja motrën e saj, and she said yes. dhe ajo tha po. That was the last. Ky ishte komunikimi I fundit. Më vjen shumë keq për çfarë ka ndodhur me I'm so vajzën sorry tuaj for në Shqipëri. your loss. Më vjen keq që vajza juaj zgjodhi Shqipërinë për të jetuar dhe punuar dhe këtu gjeti vdekjen. I'm so sorry that Uroj me gjithë zemër që të bëhet drejtësi për vajzën tuaj dhe ju falenderoj për këtë komunikim që patëm së bashku. Uroj që Zoti t'ju lehtësoj sadopak të dhimbje të madhe që vetëm një nën mund të ndjej për humbjen e fëmijës së vet, sidomos në një situatë si kjo. I hope God eases your pain, and I'm so sorry that your daughter chose Albania to work and died here. Thank you. Faleminderit. Në studio sigurisht jemi të gjithë të prekur, edhe panelistët po lotojnë me çfarë pan edhe dëgjuajnë. Zonja Sevim Arbana e përmendaj që në kryeterës është aktiviste për të drejtat e njeriut, ajo sigurisht sot do tjetë në protest, këtë e kam të konfirmuar prej saj, por mund ta imagjinonit të gjithë që do t'ishte
në protest, uroj që të ketë sa më shumë njerëz që do të protestojnë edhe do të kërkojnë drejtësi për 22 vjeçaren që erdhi të punonte në Shqipëri, por gjeti vdekjen këtu. E prekur apo jo, zëja Sevim? Natyrisht jam shumë e prekur, së pari jam e prekur si grua, si nën, dhe si shqiptare. Janë 3 gjëra. I duhet një vajzë të re, të bëj një udhëtim nga Kenia, të vinë në Shqipëri për një jetë më të mirë dhe të bëj skanerin aq të keq të shoqërisë shqiptare, të një policie që varet totalisht nga shteti, nga mafia, nga shteti, nga jo ligji, do me thënë, që nuk është polici, që nuk është e pavarur. Bëri skanerin e një prokurorie që është aq e korruptuar, deri në skaj, që ka humbur çdo shpresë, çdo qytetar që kjo drejtësi mund të jap drejtësi. Bëri skanin e një grupi të madh mafios që drejton Shqipërinë, që nga bizneset, qeveria, se kush jep licensat. Dhe mendoj që duhet ky rasti i Gjojit, që do bëhet, shpresoj shumë, jo shpresoj, po unë do luftoj deri në fund që kjo të bëhet një kazus për gjithë femicidin shqiptar, kampanat e cilit kanë rënë që në 2000-shin, me vrasjen e një grupi vajzash shqiptare intelektuale, minorene, dhe deri më sot ku femicidi është bërë një gangrene madhe. Vërtet duhet të reagojmë, jemi në fund të umnerës si shoqëri. Nuk ka më shpresë në qoftë se ne nuk zgjohemi dhe të kuptojmë në çfarë skëterë po jetojmë. Kjo është është ulëritse, një polici që do me thënë arreston një që vjedh pulat dhe çon në burg brenda ditës dhe e nxjerr me titra ke televizori juaj dhe ke gjitha. Që bota nuk e ndjek, një që vjedh në market, që bota nuk ja procedim fare. 3 muaj fshe këtë krim makabër, 3 muaj. Pam ekspertizën, pam çfarë të thuash, për çfarë të flasësh këtu, a kanë ndjenja këto njerëz, se profesionalizmin e kanë hedhur tutje për para paras, për para degenerimit moral, për para çdo gjëje. Unë nuk e dija, janë pa fjalë, sepse unë di rastet e vrasjes grave, si është vepruar, kemi dosje epike, që 10 vjet dhe nuk është gjendur vrasi, 15 vjet, 20 vjet është njëra që është vrarë, 23 vjet, vrasi nuk është, dosje të gjithja din emrin, vrasit nuk ja thot drejtësia emrin. Kush fshihet? Fshihen interesa. Ngjarja zhvillohet këtu në një kazino, edhe kazinot janë gjërat më ordinere, po kush i kanë dorë kazinot? Kush i kanë dorë kazinot? Kush je firmat kazinot? Sa para luajn kazino? Qa ka parë Gjojnë kazino? Mund tjetë një histori përdhunimi seksual? Mund tjetë një histori tjetër? Parasha, mafiasha, ku e diu qa mund tjetë? Sepse të masakrojt një vajzë në atë formë, nuk është fare, është jashtë çdo pretendimi. Pra, mos zbulimi i ngjarjes është e qëllimt, zoti Rexhepi, ju jeni ekspert kriminalistik. Nëse ju do të kishit hetuar këtë ngjarje, do ta kishit zbuluar? Është lehtësisht e zbulueshme apo është e vështirë, është ka mister brenda, nuk e di. Në logjikën time kjo ngjarje nuk e kalonte javën, domethënë. Nuk e kalonte javën. Ju për një javë do ta kishit zbardhur. Jo, grupi i morë kështu personat e dorë. Ajo është faktikisht është një ngjarje që kërcet në të gjithë drejtimet, domethënë. Pyetja para që del, ka patur mjek ligjor në momentin që është gjetur e plagosur vajza? Mjeku ligjor disa minuta e para a është marrë material në organet gjenetike për ADN, e dyta është janë marrë çarçavet ku ka fjetur, ku s'ka fjetur, sepse qas më tingëlloj mirë atje. Ke gjurma e shiringës, ke shiringa në janë gjetur gjurmëgishti, që do të thotë, për ja lem do të nxjerrin përdoruse droge rrezik edhe për ja lem vdekjen përdorimit drogës. Po mjeku ligjor me sekonda e ka për të konstatuar nëse dëmtimi është nga hedhja sipër apo ka dhe dëmtime të mëparshme. Pra, nëse është punuar seriozisht, fakti që kjo ngjarje njerëz përtheu nga mediat dhe u mbajt në terr informativ që këtu fillojnë pikat e errta. Unë di raste që oficerë e policie kanë shkuar në procedim penal thjesht se e ka prekur një biciklist edhe këtu nuk merret njëri në përgjegjësi penale. Faktikisht ajo ema ja vuri emrin, nuk po ja vëm ne, ajo ja vuri emrin autorit të dyshuar dhe në këto momente për të mos bërë asin e
juristit, unë gjykoj që kjo çështje duhet i kaloj spaku, sepse ka edhe element të dyshuar korruptiv brenda strukturave të rendit, për të mos thënë që patjetër, Kjo është një ngjarje, ajo është një shtetase e huaj, pa konotacion negativ, vajzë e bukur, por me ngjyrë dhe nuk është se s'lej gjurmë ku lëviz, hoteli ka kamera, kazinoja ka kamera, një hetim special të tipit Alda Klosi takoj babain me djalin me tëmën, i vun teknikë operative për gjuzë aty dhe u zbërthyer situata, kaq. Edhe ato shokjet e saj që ishin fare mirë mund të Ju besoni që dy shoqet e saj din shumë, kanë informacion për çfarë ka ndodhur, kur thash një javë ka shumë mundësira. Tjetra nuk di ma është sekuestruar telefoni. Sepse ema kishte merak shumë telefonin, por duhet të... Jo, i nuk është sekuestruar, janë sekuestruar. Nuk e di ma, a ishtë nështruar, bo letë sa muaj të donë, ajo i rikthehen gjithë materialet. Rikthehen materialet që mund mura, rikthehen materialet. Sa aty aludoheshte që shoqet mund... Por nuk janë këshyrë, nuk janë hetuar. Kamerat e hotelit, a janë fiksuar, janë sekuestruar nga policia. Kjo, do më thënë, totalisht duket një mungesë vullneti. Kini parasysh që për një lëvizje gardi kështu të komshiut mund të masakrojë policia dhe për një vrasje të për gjithë dyshimet tjetër kur nuk deklarohet, ka ndodhur në gusht, shkon në nëntor, ekspertiza mbas kur momentet e para të vendngjarjes, momentet e para janë veprimet e vendngjarjes janë veprimet pa përsëritshme, që domethënë neglizhenca aty ose lënia të kalojë situata aty mund të... Pra, me pak fjalë po kuptoj që ju po thoni që kjo ngjarje është dashur të fshihet, apo jo? Kjo dhe sot zbardhet. Por tani doli në skenë edhe ata që din prap nuk flasin. Edhe sot zbardhet. Është në nderin e shtetit shqiptar, me që kemi të bëjmë një shtetas tuaj. Jo se s'duhet këtë vullnet për shqiptarët. Të angazhoj, edhe fakti që e lanë të largohesh vajza, nuk më pëlqen fare. Shteti shqiptar në momentin që ajo aksidentua mund të çon në klinikat më të mira, sepse ishte përveç faktit që u dëmtua, ajo do ishte dëshmitare e një vepre penale. Kështu që në këtë kuadër nuk kishim pse lini në Kërkesa e nënës ishte për të larguar në Kenia? Për të rikthyer në Kenia? Nuk i lën ty në morg. Nuk i lën ty në morg ose s'do... Për një lloj mjekimi trajtimi më të specializuar. Në Turqi ose në Itali. Po, nuk arrit të ndotë dhe pastaj shkojnë në Kenia. Është në nderin e shtetit shqiptar, sepse këtu është në lojë autoritetit shqiptar. I shkoj edhe pistës që tha Ema, reputacioni i shtetit është shumë i diskutueshëm. I thirrje i bëj policisë, organeve ligjzbatuese, kjo duhet ngrej një byro speciale. Policia ka çelësat e kashës. Një byro speciale, kur duan nuk kanë çelësat e kashës. Një byro speciale për këtë. Ku të jenë specialistë më të mirë të hetimit të krimit, në Rrethën, Tiranë, ndoshta edhe specialistë huaj. Nëse ato do kishin standarde të pajtonin një grup investigativ të huaj, po deri ku janë hetimet, Igli? Deri ku janë hetimet? Pas mungesë vullneti deri tani, kështu duket të paktën nga çfarë. Përfaqësuesit ligjor të vajzës keniane kanë bërë kërkesa prokurorit të çështjes rreth përgjigjes së aktit ekspertimit të vajzës, që është bërë me datën 13 nëntor, pasi ngjarja u bë mediatike. Me kërkesë të prokurorisë, gjykata vendosi që vajzës 22 vjeçare keniane t'i merreshin kampion biologjik dhe gjurmët e gishtave, por akoma përfaqësuesi ligjor... Sa ditë mas ngjarjes ishte në fakt? Një muaj e gjysmë pas ngjarjes. Një muaj e gjysmë pas ngjarjes. 3 muaj e gjysmë pas ngjarjes. Një muaj e gjysmë pas ngjarjes është regjistruar procedimi nga Prokuroria e Tiranës për ngjarjen. Ndërkohë, në përgjigjen duheshin marrë gjitha nëse është përleshur fal për ndërhyrjen, domethënë. Po se dhe gjurmët në dhomë janë gjurmë të dyerve të thonë të gjitha, duhet vinte patjetër duhet bësh. Para disa ditësh Prokuroria ka shkuar sërish në dhomën ku jetonte me qira Xhoj bashkë me shoqen e saj Emily Mutua, e cila është një nga personazhet kryesorë që mund të zbardhë të vërtetën, dhe Prokuroria ka marrë gjurmë gishtash, por ngjarja ka 6 muaj që ka ndodhur dhe çfarë mund të zbuloj Prokuroria duke marrë gjurma gishtash. Ngjarja është shumë e thjeshtë Prokuroria mund të sekuestrojë telefonin e vajzës tjetër keniane Emily Mutua, e cila të tjera deklarata ka thënë në polici, ka qenë ajo që ka denoncuar zhdukjen e Xhoj dhe përkthyes i saj ka qenë shtetasim iniciale RB, shoferi, dhe të tjera deklarata Emily i ka thënë nënës vajzës dhe njerëzve të tjerë të afërm të 22
vjeçares Ka ndëruar Gjoja Oko. deklaratat e Emili. Po, Emili përveç se ka dhënë deklarim të rrem përpara oficerit të policisë gjyqësore, Emili ka penguar dhe zbardhjen të vërtetës dhe ka manipuluar dhe provat. Pasi Emili, sipas nënës së Gjojit, ka marrë telefonat e Gjojit dhe i ka hapur duke i treguar pasuardin shoqja tjetër e Gjojit me të njëjtin emër, e cila quhet Gjoj brenda. Aludohet që ajo ka hyrë brenda për të fshirë gjëra, apo jo? Tani ti themi gjërat siç janë. Ky është aludimi nënës. Mund të them diçka? Po. Atëherë, po ngrem sipas temës pistën kryesore të dyshuarit shoferit. Po. E marrim rastin që kanë pas marrëdhënie, po shqiptarët e trajtojnë të dashurën pronë, në moment që femrat thotë s'dua, miropafshim s'dua, domethënë nuk e kemë tapi as një hipotekë, domethënë është skandal, domethënë. Kjo është problemi jon. Tjetra është ai nuk është, gjithmonë flasim sipas temës, nuk jam mund që akuzoj, domethënë, ai nuk është vrasës profesionist. Pra, mjafton lokacioni i telefonit atij dhe lokacioni i telefonit të vajzës, momentin e ndodhjes ngjarjes të jenë përputhura dhe bëhet personi dyshuar për një herë. Domethënë, këtu ka Unë nuk e besoj kaq thjesht sepse këto që e kanë bërë këtë krim i kanë të gjitha mundësitë për ta fshehur dhe për të faktin që e kanë vonuar. Ato i kanë ndryshuar sepse shiko, ajo do ishte shumë e lehtë dhe mund bëj ju tha për një javë. Për një javë, po, për një javë. Nga momenti që e kanë gjetur të vrarë në gusht, për një javë zbardhej shumë lehtë. Nëse policia do futej në dhomë, do merrte gjurmët, do bënte kamerat e rrugës dhe gjitha. Për gjurmë të kazinotë të vinte me vendim gjykatës do fillonin do flisnin njerëzit. Kanë hequr gjurmat, kanë fshirë kamerat, se paguhet, çdo gjë paguhet. Ne kemi një rast se një X personi të vrarë, një grua të vrarë. Ky personi është prokuror, ka ikur nga prokuroria, kërkoheshin kamerat, ku është futur, ngjarja ka ndodhur para 20 vjetësh, dhe ky person ka hequr kamerat. Ka hequr kamerat nga ania, po, është paguar dhe ka hequr kamerat. Tash i zdodhi këto gjëra për 3 muaj, një kompani e fuqishme që merret me para, me... Do këtë dhe faktin që një javë para ngjarjes së rëndë me vajzën kenjane, në vendin tonë në datën 5 gusht ka ndodhur një ngjarje e rëndë në Bregdetjen e Potamit, ku oficeri i policisë Arjan Tase përplasi për vdekje vajzën e vogël 7 vjeçare Jonada Avdiaj. Domethënë ngjarjet kanë qenë shumë afër njëra tjetrës, 2 skandale të njëpasnjëshme dhe akoma ndoshta ngjarja e parë ka bërë që të mos bëjnë zhurmë për ngjarjen e dytë, me atë variantin që ka policia shqiptare, domethënë duke mos i deklaruar, po nuk mbahesh kjo ngjarje fshet, kjo është shumë janë fshehur në forcën e paras. Është mundësia e zbardhjes, e sakatuar është, po është mundësia e zbardhjes. Si do, nga ku do nisej? Ka dy momente. E para një herë vërtetimi i ngjarjes në rrugë operative, në DNI, domethënë, dhe është gjë tjetër dhe në provueshmëri është gjë tjetër. Të paktën deri në arritjen se kush e ka bërë, unë mendoj se arrihet. Pastaj provueshmëria ka hapet e veta, sepse mund të jemi para faktit që prova është dëmtuar vetë, vajza nuk është më, domethënë e tjera, domethënë. Po janë shoqet që kanë informacion, ju thatë një gjë që telefonat e tyre të hakerohen. Që mund të thonë ka pirë drogë, sepse ato i fshin gjithë provat. Po atë s'mëlqeu fare, domethënë vetëm ke shishe. E dini që sot ka programe në internet, domethënë me tarif që qesharake, mos ta them tash, nivelit 100 euro. Dhe telefoni juaj mund të jetë në telefonin tim, domethënë. Kaq, shumë e thjeshtë. Pra ato dy vajzat me vendim prokurorie, vetëm se është krim kibernetik, atyre dy vajzave me vendim prokurorie mund t'i hakerosh telefoni dhe të gjithë personave që janë marrë në pyetje dhe kanë dieni për ngjarjen, mund të, domethënë, e para një herë ka dhe një problem që të jemi kështu të ndershëm. Policia shqiptare vazhdon me të mentalitetin e muskujve, domethënë, e kupton ti, Renea, forca shkojnë, arrestojnë një intelektual që ja vjen vetë me telefon. Trupat speciale Renea kështu zhurmë kot në kot, domethënë, se për të vërtetës ka pas dhe në rezultat, domethënë, nuk kemi pse nxim fare. Po që dhe kur vjen puna për të përdorur inteligjencën sot ka ardhur krimi është krim inteligjent. Plus që përballë nuk kemi kriminal profesionist. Prandaj thash që është ngjarje lehtë. Nuk është krim pasioni. Nuk e them dot, por që kriminal profesionist nuk kemi. Këtë do ta provoj prokuroria. Nuk kemi kriminal profesionist. Domethënë ku është topi në fushë të prokurorisë apo të policisë? Nuk e di çfarë faze timore jemi, s'kemi dosje. Në këtë momentin që jemi pak terren abuziv, nuk e di. Se ka ende shpresë për të zbuluar kjo ngjarje. Nga ku duhet nisur? Atëherë prokuroria ngrej grup special për mua ta kaloj krimet e rënda. Dhe personat që kanë trajtuar çështjen le të jenë si personat që të ndoshta ndaj atyre mbas edhe mund ngrihen time. Për mua këtë do ta trajtojnë krim, më fal, spaku, domethënë se më ka ngelë terminologjia e vjetër e krimit të rënda. Kjo nuk është ngjarje për të sepse thash, e para është ngjarje shumë e rëndë.
E dyta është në lojë autoritetit shtetit shqiptar. E kuptoni çfarë impakti ka del kryeministi reklam turist, një intervistë e mamas asaj i qonë ato intervistat e kryeministit dhe ato kompanitë e PR-it që paguan i qonë. Jo, si shëra parë, po kjo është rast flagrancë që edhe fakti që u vonohet, është shumë këtë dashë kjo është një gjarë. Jo, e muan palavra, do me thënë, nga edhe pralla, si beson t'jen, po, kjo është një rast shumë flagrancë, është një vajzë, aq e vogël, aq e shu dhe është çdo gjë është mërësish flagrante, se fakti që se kanë deklaruar, fakti që e fshehën, gjithë këtu fillon. Përveç kësaj, me bën përshtypje dhe fakti që vajza e nënës ishte e vetme, përveç asistencës së shërbimit ligjor fares avokatis, ishte e vetme në Shqipëri, nuk ishte asnjë ndihmë. Me bën përshtypje Nuk e ka ndihmuar shteti shqiptar? Fare. Me bën përshtypje këto organizatat për mbrojtjen e të drejtave të grave. Dhe shërbime sigurie duhet i vendosen. Roja, i vranë vajzën mund ta vrisin edhe. Një keniane ka shkuar të punojë. Jo, kur ishte në spital, ka pasur nevojë për ndihmë, askush nuk e ka ndihmuar. Edhe shërbime sigurie të vendosen. Nga komunikimet që kishën ka pasur nevojë për ndihmë. Sepse ishte një viktimë e dhunës. Gjoj ishte një viktimë e dhunës, prokurori duhet të lëshonte patjetër urdhër mbrojtje për vajzën. Ndërkohë këtë gjë nuk e bëri. Nuk kanë lënë ato. Shiko, kur ka dalë lajmi në nëntor, që ndodhet në spital, e kemi marrë një lajm shumë të shokuar dhe kaq. Dhe prokuroria nuk linte të hynte në spital asnjëri përveç familjes. Patjetër. Dhe nëna ishte friksuar nga komunikimet që kanë pasur me nënën pas intervistës, sepse nëna intervistën e ka dhënë para se të largohej në Kenia. Dhe më tha, kur të largohem në Kenia, ta publikoja intervistën. Nga Afrika. Pasi përfundova intervistën, kam pasur një bisedim për rreth 3 orë me nënën e vajzës dhe një person tjetër që kishte rolin e përkthyesit dhe ajo na detyroi të ishim të gjithë telefonat celular nga tavolina dhe të bisedonin pas një telefon, pas një mjet elektronik në tavolinë sepse kishte frikë. Nëna. Duhet ta kishe një ti kështu. Pa i them nënës. Shoqëria civile, siç thash, sot proteston. Ky është hapi i parë. Do të vazhdoni të këmbgulni, zonja Sevim, që kjo ngjarje të zbardhet? Ne në fakt para kësaj, kjo është një iniciativë, në fakt është një grupim që quhet Kolektivi Feminist, janë sa vajza të reja dhe unë jam shumë falenderuese për këto vajza që pas një para, me një devocion dhe me një përkushtim shumë të madh të kauzës së vajzave dhe grave në Shqipëri, ka ndërmarrë këtë protestë, siç kanë marrë disa protesta tjera. Po para kësaj proteste, e nisur prap nga rasti Gjojt, para një muajsh, ne ulëm biseduam. Ne si organizat kemi bërë një seri dokumentaresh në 2007 për vajzat e vrara dhe kemi një, i cili do të shfaqet, ne vendosëm të shfaqim një javë para, pa ditur që jeta e Gjojt do shkonte në fund. Dhe do të shfaqim në qytetin studentit duke bërë një ndërgjegjësim publik, pa tjetër, një ndërgjegjësim publik për femicidin, që s'flasim më, se dhunën e kemi për ditë, të pandashme, në është gjitur ne, grave, burave, të moshuarve, fëmijëve, me dhe është një shoqëri e dhunshme, asnjëri s'ka shpëtuar. Nuk flasim më vetëm si gjini, po flasim si shoqëri. Por tani shqetësohemi për femicidin, se të vrasësh 10 gra, 15 gra, 8 gra, 5 gra në vit, pas një arsye. Kjo është përtej asaj që mund të mbash si njeri. Gjykoni që ka nevojë për përmirësimin e ligjit? Ligji është i përmirësuar. Por nuk është çështja më ke ligji. Kemi 20 vjet që themi të njëjtën gjë. Ligji është, se me ligjet jemi shumë rregull. Po punojnë institucionet. Institucionet janë bërë, nuk di kush institucion është i ndershëm, profesionist, i pavarur. A ka të tillë në Shqipëri më? Jo, nuk gjen zgjidhje. Duke u mbështetur 100% e kisha këtu parasysh. Po ja u them me shumë sinqeritet dhe nuk dua të marr rolin e maskilistit, do duhet më mirë kuptosh të këtë që do them bravo. Jo, s'ka. Di raste pafund që ligji i dhunës përdoret për të marrë pronën, për të arrestuar bashortin. Patjetër, po këtu është. Këtu ta kisha. Jo, e ke shumë të drejtë, dhe këtu është defekti prapë i drejtësisë, i institucioneve, i policisë. Kur thash ligji, i lehet 12 orë, se 24 orë një polici që, më falni se duket si term fyes ignorant, çdo njeri është ignorant në një fushë, ai nuk është psikolog, domethënë, një polici që mund të jetë specialist në një fushë tjetër, dhe ai brenda, domethënë, me një të kontaktuar duhet të vlerësoj drejt nëse flasim gjithmonë kur s'ka dhunë fizike, flas për dhunën psiqike, edhe kërkon me njëherë urdhër mbrojtje. Po dhe gjyqtarja pa dashur ti mbroj ose gjyqtari, sepse për i vërtetës
ka dhe njerëz korrekt me ligjin, i duhet prapë brenda 12 orësh që të vendosi. Pra, në këtë kuptim e kisha, thjesht të ndiqet, por mbase duhet shtrirë pak në kohë. Pastaj pjesa tjetër me urdhrin e mbrojtjes, me dhunën është abuzuar shumë. Është abuzuar shumë. Por fakti është... Të them çam tha një gjyqtare, po nuk e nxjerr dot emrin. Po jo, nuk e nxjerrim. Ishte një banesë, domethënë, edhe mund të aksesohesh nga krahë të ndryshme. Rrethin po ja u them në Shkodër, mund të aksesohesh nga krahë të ndryshme. Po as pranonte bashkëshortja në botë, do të ta nxirrte burrin nga shtëpia. Po mirë pra ja, këtu janë prapë institucionet, sepse shiko, kur flasim për dhunën me bazë gjinore, ka qenë një plagë shumë e madhe. Dhe ne tash po flasim dhe për dhunën në tërësi dhe dhunën ndaj burrave. Ne që në 2008 kemi ngritur sloganin "A vlen këshillimi për burra". Ka burra të dhunuar dhe nga gra, po asnjë burr nuk e denoncon. Nuk janë shumë, ekziston. A ka burr që denoncon dhunën e tij? Dhunën nuk, sepse i bie burnia, se kjo është defekt jonë. Ne nuk e kuptojmë në çfarë viti jetojmë, në çfarë kohë jetojmë dhe sa e rëndësishme është jeta. Jemi para një vrasje që jemi drejt fundit, kështu që s'ka dëshirë ta zbardhim. Të batutat e fundit që patjetër do doja të shkoni në ndihmë të zbulimit të së vërtetës. Zoja Sevim? Slogani im dhe fjala ime është që shteti të vret. Për mua shteti. Për mua kompania, për mua njeriu, shoferi, Emilia, nuk e di sa janë të implikuar, për mua shteti. Shteti është atje për të mbrojtur mua si qytetar. Unë s'kam forcë. Unë e vetmja gjë që unë duhet të bëj si qytetar, të zbatoj ligjin, të respektoj ligjin dhe kaq. Pjesa tjetër i takon shtetit të më mbroj mua. Kjo është shqiptarët nuk gjenë mbrojtje tek shteti. Shteti këtu të vret në forma nga më të ndryshme, nuk ta fut prumbin, po të zvarit me hipotekat 200 vjetë, të zvarit me të drejtën tënde. Gjyqit tash i do shkojnë 30 vjetë, rrezik do na vinë fletthirjet ke varri, si për varrit, kur dojmë. Do me thënë, kjo është. Shfituar njëri pensionin e mamas mas vdekjes. Atere, në gjykimin tim është në lojë autoritetit shtetit, të ngjarja duhet ta marrë spagu. Kjo është propozimi im dhe të ngrej një grup elitar dhe hetimor, domethënë, dhe të shkohet deri në fund. E para si vrasje e mundshme, sepse po i vëmë emër vrasje faktikisht nuk e dim, domethënë, si vrasje e mundshme dhe dyta për impaktin që sjellë ka në Shqipëri dhe Kenia tash. Edhe t'japi dhe mesazh që nuk janë gjërat e kalueshme. Kjo është detyra për mendimin tim e organeve drejtësisë. Igli? Unë mendoj që tani është momenti që autoritetet shqiptare pasi e fshehen këtë ngjarje dhe ndërhyra për ta fshehur këtë ngjarje ka qenë në niveli shumë të lartë në shtet dhe është një skandal i madh shtetëror, përveç se një skandal i drejtësisë shqiptare duke treguar se sa e kalbër është drejtësia në vendin tonë, duke nisur nga policia e shtetit dhe përfunduar tek prokuroria. Tani është momenti që ngjarja të rihetohet dhe të fillojë nga zero, të rimerren në pyetje të gjithë personat, të sekuestrohen të gjithë telefonat e personave që kanë dijeni për ngjarjen, sepse mund të ketë personat të implikuar pa dashje, por edhe persona që dinë të vërtetën. Dhe kjo është momenti që shteti shqiptar të tregojë që e vrau një vajzë të re, 22 vjeçare kenjane, dhe tani të reagojë dhe të zbulojë autorët e vërtetë të ngjarjes dhe të bëhet drejtësi për Xhoin dhe shpirti i Xhoit të jetë i qetë dhe nëna e saj të paktën të ketë drejtësinë për vajzën e saj. Faleminderit shumë, Igli, për gjithë materialin që na përcolle një herë së pari, për punën e mrekullueshme dhe të shkëlqyer që ke bërë. Ke hedhur dritë mbi ngjarje goxha të rëndë dhe faleminderit për prezencën tuaj në studio, për komentet shumë të për analizat. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët. Bashkë ritakohemi nesër sërish në mesditë.